Sot kena me zgjidh mendje madhin më të madh shqiptar të të gjitha korave. Cili është shqiptari më mendje madh që njohim? Edira Oma. Të Leonora Jakupi. Po ky Repçi i PDK-s që është shumë shkretar aty. Memli Krasniqi. Po çaj. Glau konjunkta edhe ajo Delia, Deliu Kodra e shkirtë. Lirta Deliu, okej. Lirta Deliu. Nero. Edhe putrin të imeri kështë të nëlajnë. Po, bravo, bravo. Anita Aladinaj. Hajt edhe Bora Zemoni. Mendoj që Hosha dhe Kadrushi. Kam qenë koncert të Sinon Vlasaliu, për to ishmi shku një grup, shko i ku një qysh si folke kërkojna. Për mu është kjo mendje me si. Putrin të imeri dhe Abelar Tahiri. Abelar Tahiri. Mu më mërë mendje që është kjo Zhegrova që lukë futbol. E tonë Zhegrova? E tonë Zhegrova, po. Edhe putrin të 100%. Okej. Falimderit. Falimderit juve. Leonora Jakupi dhe Vlora Qitako. I dira më maj prinim për ato ditë dhe më do këtë dhe vedat i stupsave dhe e fot jam analt. Për mu i dira më maj me një madhe një për një ronë të të dy nga për intervista. Aha, tjetër? Edhe Sinan Vlasaliu, se për ta sa ishen edhe në përdoar së manë që shku më klub ishë në për restoran, pa. Një një që fa për mu për Milaimin, një si ja ka qëllu. Edhe one pa pajtona një të në ty. Për një me për thamë. Edhe one i thashtë se Milaimi dyqysh është shumë i thjeshtë. Milaim, a pithu të dy emra që do kënë ty më nëmë dhej? Për e të zëgruve dhe dhe butrin dhe rataja dhe zëllë të ngus. Një moza që farë Alvrina në kjo. Donika Hyseni. Ho. Që kërë shumë Instagram e s'ma ka këtë. Mërë, okej. Pa i thonë se lë. Tuj, dirë. Edhe Donald, veshaj. Në ndjemaz, Gabinot Tahiri. Okej. Kështë Tahiri edhe kë... Kë injekësit që është... Arben Vitia. Arben Vitia. O, shumë emna interesant ke e pa. Edi Rama. Edi Rama. Edi Rama, shkojnë edhe një votë për Edi Ramën. Okej. Për mu, ma me ndje madhi, zoti hajre pot, një snikin avokata shkasmi. Besnik Berisha, kjo avokati? Qaj. Ah, okej. O, si të ka shumë apizitë, na. Ka që të dojnë. Kjo është doja i butrin të që përmende i tashë. Edhe tjetëri? Tjetëri, Gent Hanza, jo po Gent Nuza. A i referia? O, ala, i shumë ndje mala. Pse, mërë? Teknos, pek, nga dhe, në mendja ti nga komiti shkarë të bo. Pa, i punë e ka me që atë se... Ata kanë presë të sene, a i du të minet gaditë o adina. Okej, Gent Nuza, referi, me ndimi, o të fa ndirë të... Edhe një vrejtë e të allot kuqen. Qinda? Big Brother. Po, edhe? Edhe kujtimi të Big Brother. Edhe kujtimi? A, e donë, a, dhe së thash... Kjetarë të limi edhe njëzia për ndryshë Noizi. Noizi edhe kjetarë, falë ndërët... Ta tirati të të këto po! Pozita e tështë. Të gjithë shqiptarët ose shqiptarët që ne njohim në pozitën e tëtë gjizë, Glauk kon jufta. Tham, Glauk i s'ka faj. Glauk i kon votat njët me Blerta Delion. Okej, okay, Glauk i dhe... Blerta. Blerta. Glauk i Blerta. Glauk i giz nuk e faj sebe se të... Ka shku jetan në protest. Ate, qashti. Qashti, njerë ka thonë tull nga pakt. A të sija pas intervista, as ku zho... Pozitën e 7 është Albin Kurti. Që Albini. Pozita e 7, kriministre. Pozita e 6. A e marmen që t'Albini që është dirke intervista para zgjedeve giz. Po, valla. Tash mos më del. Vazhdoj me pozitën e 6. Pozita e 6 është Sinan Vlasaliu. Po, Sinan Vlasaliu, thonë, pozita e 6 është shqiptari ma me një macë. Pozita e 5 është Edon Zhegrova. Ah, Instagrami, që e ka përti Instagrami. Ska faj me kjo i ri. Valo, pozita e 4 është Leonora Jakupi. Po për të patë në rastë shumë të ndryshme që të rëgu kështë personale me Leona. Pozita e tretë është Gjetuar Selimi. Rati tati tati o o o o. Gjetuar Selimi o o o. Për asë shqiptari ma me një madhë që njohem, vendi i dytë. Vendi i dytë është Butrin Timeri. Shë. Edhe vendi i parë Edi Rama.
Ama, që kjo është top 8 qa. Edi Rama, Butrin Timeri, Getuar Selimi, Leonore Akupi, Edon Zhegrova, Sinan Vlasaliu, Albin Kurti dhe Glauki me Blerta Deliu në ndojnë pozitën e 8 si shqiptarës e shqiptarëa me në një malë që na njojmë.